zgjidhim tani këtu është. Gjeni faktorin e përmbashkët të monomeve. 8x dhe 12y, b 7x dhe minus 4x, c 15a dhe 20b, d 12ax dhe 18ay. Marim e ra. Atere, marim e parë. A. 8x dhe monomin 8x ne mund të shkruajmë ndryshe 4 shumëzim 2x. Pra 4 shumëzim 2x bëjnë 8x. Nërsa monomin 12y mund të shkruajmë 4 shumëzim 3y. Atëre, kjo u zbërthyen dy faktor. Njëri faktor është 4 dhe faktori tjetër është 2x. Edhe kjo, njëri faktor 4, tjetëri është 3y. Tani, po të bëjmë re, faktori përbashkët është 4. Këtë e në fërkone dhe ushtrimi, gjeni faktori në përbashkët. Atëre, faktori i përbashkët barës 4. Shkurt. Kurse këta tjerë, 2x dhe 3y, këta nuk kanë me faktor të përbashkët. Mërëm të tjetër, kësa bë. Kemi 7x dhe minus 4x. Atëre, 7x mund të zbërthejmë shtu. 7 her x, pra të zbërthejmë në 2 faktor. 7 her x. Kurse minus 4x, e zbërthejmë minus 4 shumëzim x. Dhe e re, faktori përbashkët të është x. 7 dhe minus 4 nuk kanë me faktor tjetër të përbashkët. Atëre, faktori përbashkët në këtë rast baras x, është x. Te caja. Kemi 15a dhe 20b. 15a 15a mund të shkruajmë 5 shumëzim 3a, ndërsa 20b edhe këta mund të zbërthejmë 5 shumëzim 4b. Vjetër e faktori përbashkët është 5a, 5 është këtu 5, kurse 3a dhe 4b nuk kanë me faktor të përbashkët. Pra këtu kemi 5, në faktori përbashkët. Dhe të dheja, dymdhjeta x dhe 18a y. Dymdhjeta x i mund të shkruajmë 6a shumëzim 2x. Dëshër 2, 12 a x. Kurse 18a y edhe këta mund të shkruajmë 6a shumëzim 3y. Faktori përbashkët është 6a. Pra 6a është faktori përbashkët. Kaq pra, në lidhje me këtë ushtrim.